që Luizeli është i jashtëzakonshëm, këtë gjë unë nuk e vë në diskutim. Nata e sonte ishte një natë shumë emocionale, ishte një natë shumë e dhimbshme. Të qenurit burr, të qenurit zot shtëpie, të qenurit artist, të qenurit personalitet, ndonjëherë të shtrëngon brenda shpirtërisht që ti mos të mundesh dot t'i thuash të vërtetat e tua. Dhe në qoftë se një publik shqiptar e ka dashur, e ka duar trokitur, e ka mbështetur Luizelin, e ka mbështetur vetëm fal atij sinqeriteti që ka patur 2 vite më herët, që unë e kam fol gjithmonë sinqeritetin e Luizit dhe këtë sinqeritet që po e dëshmon po në këtë Big Brother. Unë dua njëherë të falenderoj sinqerisht produksionin Big Brother dhe televizionin Top Channel në krye me Ledionin për këtë zemër bujarëri që kanë. Në prajmin në natën që hyri Luizi, ju e dini shumë bukur që televizioni Top Channel me paratë e fituar nga Foodini ndihmoi një familje shqiptare. Opinionisti i këtij sezoni dhe sezoneve të tjerë, Arbër Hajdari, është një dorë e zgjatur për popullin shqiptar. Ka ndihmuar një sër familjesh, ka bërë vepra të bukura, ju ka qëndruar pranë, ka kthyer buzëqeshje në fytyrën e tyre. Por nuk e dija, me thënë të drejtën, që hyrja e Luizit kishte një mision. Kishte një mision të qartë, një mision për të nxjerrur një të vërtetë dhe për të ngritur zërin tek banori me të cilin produksioni e ka bërë një banor të vetëm. Në një bisedë të gjatë, që unë dua të shkëpuz vetëm disa gjëra, që Luizi bëri me Artan Kolën në verandë, në shtëpinë e Big Brotherit, folën për jetën e Artanit. Ju e dini që Artan Kola ka qenë një artist shumë dimensional në kohën e tij. Këngët e Artanit janë hite edhe sot, por fatkeqësisht apo fatmirësisht, Zoti e ka dhënë këtë univers që ne të kalojmë etapa, ne të plakemi dhe zëri jon të mos të jetë më ai që ka qenë, fuqia jon të mos të jetë më ajo që ka qenë, dhe sfidat e jetës ne na bëjnë që të ulemi dhe të mendohemi ku ishim dhe ku mbritëm. Ne falenderojmë Zotin për sfidat me patjetër, sepse një jetë pas sfida nuk ka kuptim, një jetë pas sfida nuk e ka domethënien, ne thjesht jetojmë por nuk kuptojmë. Në bisedën që po bënin të dy, Luizi i tha Artanit një pyetje. Pse tha nuk je i sinqert? Artani u step duke ju mbushur syt me lot dhe duke i thënë Luizit që ti ma din jetën time deri diku. Artani kishte kaluar një jetë të vështirë, apo një moment të vështirë në fakt, si shumica e familjeve shqiptare që e kalojnë për vetëm pak ndihmë. Por, kur ne e kalojmë këtë sfidën që Zoti na e jep me sukses, edhe paraja më vlerë nuk ka. Domethënë thjesht themi që halali ka të gjitha gjërat, faleminderit Zot që e shpëtove. Gruaja Artan Kolës kishte kaluar një moment të vështirë në jetë. Domethënë kishte kaluar sëmundjen e keqe, e njohur sëmundjen e kancerit. Fatkeqësisht himioterapit janë shumë të kushtueshme dhe Artan Kolës si është dashur që komplet pasurinë e tij ta shkrije për t'i ndihmuar bashkëshortes, për ta bërë atë që të beson në univers, për t'i thënë asaj që bota është e bukur sido që tjetë ajo, dhe për t'i qëndruar pranë njeriut që ai ja dha pon në momentin kur dashuria e tyre nisi të lulëzoj. Artan Kola u mërzit sepse Artani nuk ka fol kurrë për jetën e tij, por gjithmonë pranë banorëve ka treguar një jetë shumë të bukur, ka treguar kushte shumë të mira, ka treguar një jetë fantastike. Por Luizeli, me imponimin e tij, e bëri që Artani të fletë. A i tha shumë bukur, pse tha nuk i tregon publikut që ti e grop, dhe pse i thua që ti i ke punët shumë mirë. Ne tha, nuk do të humbim asë një gjë duke e treguar dhe historinë e vetë Luizi aty, që ka qënë për tokë, në më thë një histori që e ka treguar, ne tha nuk do të humbim asë një gjë në qoftë se e tregojmë të vërtetën tonë. Dhe fundja fundit edhe Zoti e ka lënë
në universin ku ne jetojmë fiton e vërteta gjithmonë. Nuk mundemi të jetojmë me gënjeshtrën, sepse gënjeshtra na e mbyll të vërtetën në shpirt dhe mbyllja e së vërtetës na çon drejt dështimit më të madh. Artani nuk foli. Do me thënë të gjithë pasurinë që Artani kishte ndërtuar e kishte shkrir për zonjën e tij. Luizelli i tha që në momentin që ti do të flasësh, ti do të tregosh të vërtetën tënde, ti do t'ja tregosh publikut arsyen pse je këtu, se me patjetër që ti nuk je për të rikthyer në muzikë, me patjetër që ti nuk je për të bërë hite, por ke një qëllim. Jam i bindur, tha, që si televizioni Top Channel, si fondacionet e ndryshme që ka ky televizion dhe të gjithë këto sponsora që vinë brenda kësaj shtëpie, do t'jenë pranë teje dhe do të ndihmojnë. Dhe arsyeja me bisedën që unë e kuptova, përse Luizi është banori vetëm me Artan Kolën, siç duket produksioni ka një surprizë të bukur për Artanin të martën, që ndoshta do t'i ndryshoni jetën krejtësisht. Big Brother është ky. Big Brother është ky formati që bën gjëra të bukura, që ndryshon jetën e njerëzve, edhe që në fakt është një shpresë. Është një shpresë për të gjithë ato të cilët mendojnë që në jetën e tyre kanë mbritur fundin, duke mos e ditur që ndoshta edhe ekziston edhe një derë që ato të kërkojnë një diçka. Artani u emocionua, Luizi u emocionua, por Luizi është njëri shumë i zgjuar, nuk përzjolli që këtë rrëfimin apo këtë bisedën ta bën në sy të banorëve të tjerë, por e mori anash Artanin, bisedoi me Artanin, e përjetoi këtë ndjesinë edhe e bindi që ai të fletë, që shqiptarët ta kuptojnë të vërtetën e tij, ta votojnë që ai të qëndrojnë në shtëpi dhe të paktën të ketë një fund më të lumtur se sa ato ditët e vështira që ka kaluar. Unë fillimisht një herë unë e di dhe jam jashtëzakonisht i bindur që televizioni Top Channel pa marrë parasysh do të kishte ndërmend Artani ta thonte këtë historinë apo nuk kishte ndërmend ta thonte, do të ishte gjithmonë pranë për ta ndihmuar që Artani të kishte një jetë më të lumtur dhe mos t'i kishte këto streset. Por unë në fakt e vlerësoj në këtë pikë dëshirën e madhe të Luizit për ta parë Tanin të lumtur, për ta parë Tanin të gëzuar dhe për të nxjerrë sa më shumë dimensione të bukura që banori Artan i mban brenda vetes, sepse unë kam parë që Artani ka një dimension shumë më të bukur. Do të thënë nuk është vetëm ky Artani që tregohet. Dhe për këtë gjën unë e përgëzoj sinqerisht Luizin që është kaq i zgjuar dhe me kaq detaje në fakt ka hyrë brenda këtij formati që mundohet të nxjerrë të gjitha të mirat e banorëve që ndoshta nuk e dinin që i kishin.